Por çfarë është propozimi i kryeministrit Edi Rama për krimin e një shteti sovran Bektashih në qendër të kryeqytetit brenda territorit të Shqipërisë? Nga ndryshon ai nga Vatikani, siç shpesh përmendet në një krahasim, dhe për të ta zhvilluar më tej pikërisht këtë propozim, kam në këtë çaste do të zhvillojmë një intervistë në Skype me gazetarin Artur Nura. Nura, përshëndetje. Përshëndetje ju e faleminderit për ftesën. Faleminderit ju. Nura, si e keni parë ju deri tani, dhe në pas do të bëjë pyetje tjetër përse i përket asaj që shpesh qarkullon dhe në portale, apo që është përmendur shpesh pra si një Vatikan në qendër të Shqipërisë. Si e keni pritur ju këtë propozim, ku shumë thonë që është një ide e vjetër, pra e kryeministrit në zyrën e ti? Çfarë është kjo në gjykimin tuaj? Besoj që është lapsus nga ana jote, se nuk është një ide vjetër e kryeministrit. Është një propozim i vjetër edhe në zyrën e kryeministrit. Duhet ishte, për të qenë korrekt, edhe njëherë lutem se politikisht, po edhe nga pikpamja e realitetit. Jo, thash, disa kanë thënë, sepse dëgjova një intervistë të historianit Pascal Milo dhe tha, është një ide, tha, që ka disa vite në zyrën e kryeministrit. Prandaj thash në këtë sens. Po, në zyrën e kryeministrit, pra. Po. Nuk është ide e kryeministrit dhe vjetër. Kryeministri nga momenti që e ka konsideruar, mund të trajtohet me autorsinë e kryeministrit. Por, në rastin do t'i referohemi... Pra, po thoni është një ide dhe kryeministrave të mparshëm, pra, po bëni dalimin mes kryeministrit individ dhe zyrës. Po, si pas të dëndë, për shkak të statusit që ka komuniteti Bektashian, mund të kujtojmë për televizionin dhe Report TV, që bëhet fjallë për një sekt të caktuar, për një komunitet të caktuar, i cili me ardhjen e Kemal Atatürk-ut në Turqi dhe konvertimin e Perandorisë Osmane në Republik, dhe për të gjithë filozofin që besoj dhe shqiptarë nga njërë dhe Kemal Atatürk-ut në Republikën Turke, një Republik laike pra, ato këj komunitet pati një represion të caktuar. Dhe historia e tregon që postimi dhe transferimi i këtij komuniteti një pjesë të mirë ka qenë në Shqipëri. Ne përkohon me periudhën e Ahmet Zogun, mbretërisë Ahmet Zogun, po pse jo, dhe me periudhën e mbretërisë italo-shqiptare, mbretërisë bashkuar italo-shqiptare, pra. Dhe kjo, si pas një interpretimi të caktuar, teorik-historik, jo precis, Ahmet Zogun ka patur një politik pro-perëndimore dhe ka kufizuar gjithë influencën turke në Shqipëri. Dhe fakti që atyre u dha një status, u pranua, është padyshim dhe me politikën e Ahmet Zogut, e cila përkohej dhe me politikën e mbretërisë së bashkuar. Është mund të trajtohet, ky komunitet mund të trajtohet dhe si një lloj autoqefalie e muslimanizmit. Që do të thotë kuptua autoqefali jep dimensionin në kontar çdo edhe një feje, siç është ortodoksia, pra feja kisha autoqefale ortodokse. Po kjo është ana teorike, se nëse do referohemi autoqefalisë ortodokse, ne edhe standardet bazë të këtij të themelit të kësaj i kemi me një shtetas grek, i cili së fundi ka marrë dhe shtetësinë në krye të komunitetit, pra të kishës ortodokse, është një shtetas grek. Pra nuk duhet marrë gjërat shablon. Kurse po t'i rikthehemi edhe propozimit që bëm Zoti Rama, Zoti Rama njihet për, unë e kam thënë publikisht disa herë, si një ekspert PR i shkëlqyer, gjithmonë për marrëdhëniet publike të cilat ndërton. Zoti Rama mund ta kishte bërë këtë propozim në një emision të rëndësishëm, ndoshta ke ju, ndoshta në Top Channel, ndoshta në kanal tjetër, ke pse jo ke ABC-ja, ku njihet që është prezent vazhdimisht Zoti Rama, ta kishte propozuar. Por qasja që i bën kryeministri nga New York Times, nga Fedia e Kombeve të Bashkuara, është tregon, si pas interpretimit tim, që Zoti Rama ka një strategji për ta çuar deri në fund këtë ide, këtë propozim, që është që përkon në statusin Bektashian, që është një, duhet ta pranojmë, nuk e pranon komuniteti bazë musliman, por ne që nuk jemi, po themi, të indoktrinuar në thonjza, mund ta pranojmë që është një nga sektet më të moderuara, është një nga komunitetet më të moderuara në raport me jetën laike, në raport me shijet, me të jetuarin e antarëve të këtij komuniteti. Po, po reagimin e komunitetit musliman si e pat, sepse në reagimin zyrtar të parë të komunitetit musliman ju besoj e keni lexuar dhe ata thonë që ne jemi përfaqësues të islamit, të fesë muslimane.
Këto janë të njëra, këto pritëshin, këto i ka pritur Zoti Rama, sigurisht, edhe në komunikimin e sotëm, interpretoj dhe njerë me mjaft diplomaci, dhe është edhe FED, janë organizimet që kërkojnë pushtetin e tyre. Nuk punoj si parti politike për të pasur elektorat, për të pasur elektor dhe zgjedhës, po punoj për të pasur mbështetës, për të pasur besimtarë. Dhe sigurisht, në këtë plan, në thuaj që e fitsohet dhe i diku pushteti i njohur zyrtarisht i shumicës muslimane. Por, ne jetojmë në Republikën e Shqipërisë, një republikë laike, janë 5 komunitete fetare, të cilat njëhen zyrtarisht në Shqipëri. Pavarësisht edhe të dhënave të fundit të censusit, ka patur një përqindje të caktuar. Po, të paktën në 2-3 emisione që unë kam marrë pjesë dhe diskutuar për të propozim të Zotit Rama, të gjithë pjesëmarrësit kanë dalë me përkatësi bektashjane. Tashmë shumë njerëz nuk e kanë ditur dimensionin e tyre familjar bektashjan, po e marrin vesh, kështu që të dhënat e përqindjes statistikore duhen marrë me rezervë. Në planin politik, Zoti Rama ka luajtur në mënyrën, unë besoj, të mirë studiuar. Pavarësisht se siç e bën Zoti Rama i hedh si rrën në qell me diell, ëh. A rrezikon kjo Nura një ndasi fetare në vendin tonë? Jo, synimi është që do të forcoj tolerancën fetare. Dhe jo rastisht është gjetur ky komunitet. Dhe jo rastisht kemi të bëjmë me një komunitet i cili ka gjetur një strehim, nuk është komunitet shqiptar, është një komunitet ndërkombëtar, me këta shind janë prezent në vëndet e rajonit, por janë prezent edhe në Europën lindore, janë prezent edhe në vëndet të Aziz, në dimensionet të diskutushme tani për tani, por që është një komunitet ndërkombëtar, dhe ora si quhet krye gjyshata bektashjane. Qendrën e ka në Tiranë, qendrën zyrtare, por bektashinë janë në Maqedoninë e Veriut, janë në Kosovë dhe ballafaqohen me një lloj persekutimi në tojta. Pra ka një lloj eklipsimi. Unë personalisht si gazetar në kanalin tuaj televiziv, kur unë kisha emisionin tim atje, pas marshimit të ideuar nga Edi Rama, pas goditjes që u bë Shani Hebdos dhe marshimit që bën 4 komunitete të bazë të fetare, duhet ishte konsideruar dhe i festi, por 4 komunitete të bazë në Paris i kanë ftuar në studio të Reporting News dhe kemi diskutuar dhe për dimensionin e jetës së brendshme të këtyre komuniteteve. Dhe më rezultoi që për shkak edhe të mbështetjes që këto komunitete gjejnë nga vendet përkatëse, kisha ortodokse, se jo nga Greqia, por dhe nga komunitetet ndryshme ortodokse shqiptare që janë në gjithë Europën, kisha katolike në përmjet Vatikanit edhe italianit të bashkë, edhe komunitetet e katolike të ndryshme edhe shqiptare, ka një instrument shumë të rëndësishëm edukues, shkollor, që sigurisht janë instrumente autoeficiente financiare. Kështu edhe komuniteti musliman, kështu që lapsu që nuk e përmenda në analizën time, kanë shkolla nga elementare deri në universitete, të cilat janë instrumente fitim prurse, duhet të pranoj, janë fitim prurse. Por, për të ndërtuar, ata kërkojnë një bazë mbështetëse fillestare financiare. Këto tre komunitete e kanë të realizuar dhe e kanë eficiente. Kur unë pyeta kryegjyshin Babamonti në studion e Reporting News, nëse ky komunitet ishte një instrument të tillë edukues, përgjigja ishte jo, nuk kemi mbështetje financiare për të realizuar. Kështu që, për qënë politikisht korrekt, mund të jetë një iniciativë e kryeministrit të Shqipërisë, Zotit Rama, duhet ta shohim kur ai video ta analizojë, besoj vetëm për shkruajtjen televizive dhe të Reporting News, për të dhënë një mbështetje këtij komuniteti i cili deri diku është i efiksuar, por që ka një rol të rëndësishëm moderatore. Ne kemi bën me një republikë, republikë parlamentare, kemi bën me një shtet laik i cili zgjedh të mbështesë për të krijuar një lloj balance të komuniteteve fetare, një komunitet caktuar. Kurse në planin ndërkombëtar, ajo që solli shqetësim, që edhe në titullin e New York Times ishte një shtet musliman, Zoti Rama referencat nuk e ka bërë rastisht me Vatikanin. Apo tashmë së fundi edhe me mund ta bëjmë pak të Nura, mund na shpjegosh pak të krahasimin me Vatikanin, për shkak të gjithë ata që nuk është se e kanë kuptuar apo e din dhe historinë e shtetit Vatikanit.
Nuk mund të gjendën paralelizma, se shteti Vatikanit është një shtet historik, tradicional, ka një shtet të jashtëzakonshëm në botën perëndimore dhe më gjerë, edhe në lindjen e mesme, sot Papa ka bërë, sot ose dje ka bërë një apel për zgjidhje të problematikës me dialog dhe jo për luftën, pavarësisht se e kishte evazive, nuk mund të bëhet krahasime zë për zë. Por modeli është gjendur politikisht, pra modeli perëndimor i urdhrave të caktuara independente, të pavarur nga sovraniteti i tij. Po sovraniteti është një term relativ sot, nuk është term i 100 viteve përpara. Sovraniteti sot edhe në vendet e zhvilluara është relativ. Kështu që në këtë plan Zoti Rama ka dashur të thotë botës perëndimore që modeli që unë ofroj është modeli jonë historik, modeli shqiptarëve i tolerancës fetare, dhe është gjetur kjo, dhe është model që nuk kërcënon shtetin laik, pra duhet sqaruar në rastin e Italisë dhe Vatikanit. Kemi një republikë parlamentare dhe një mini shtet brenda në kryeqytetit. Pra ky është paralelizmi. Dhe është paralelizëm jo rastësor i gjetur. Zoti Rami është referuar Vatikanit, analizat në ndryshën po thjellin urdhrin e Martës që është pak a shumë më ngjashëm me një realitet që do të vinë nesër, por sigurisht është dimensioni për të ruajtur ekuilibrat. Ju i referuat komunitetit musliman. Ne që e njohim zhvillimet gjeopolitike, sigurisht problematika nuk është me bektashinë. Problematika është që komuniteti musliman ka betejë të brendshme për të zgjidhur, që vijnë se jo me një orientim nga Turqia. Duhet ta pranojmë këtë gjë për shkak të qeverisë Recep Tayyip Erdoğan, i cili i konsideron ish vllajin e tij politik Gülen-in si një kundërshtar politik, si një armik politik. Dhe ne e dim që në Shqipëri kemi të shkolla edukative, në një profesional muzikë gitar, kanë vënë re që kanë një nivel cilësor shkencor dhe janë në kompeticion me të tjerët si nga më të mirët, por që nuk i përkojnë Erdoğan, i cili ka kërkuar në vazhdimësi Shqipërinë, edhe nga Tirana, edhe kryeministrit Edi Rama, me cilin ka një marrëdhënie specifike edhe personale, ka momente që cilësohet vllai madh, vllai vogël. E kuptoj. Por si Zoti Rama është takuar pas ndërhyrjes në selinë e OKB-s dhe prezantimin që i bëri votës mbar, jo vetëm asaj perëndimore, për këtë ide që kjo qeveri ka marrë për sipër, sigurisht është për t'u parë në nivel juridikcioni, është për t'u parë në nivel ndërkombëtar, është kur ju keni bërë një punë mirë që keni pyetur bashkimin e delegacionit e Komisionit Evropian, se jo dhe ambasadën amerikane, janë dy instrumente të rëndësishëm, po mund pyetën dhe ambasadat të caktuar, e italiane për shembull, për ngjashmërinë me Vatikanin, mund pyetë dhe selia e Vatikanit këtu, ju keni bërë, jeni para të tjerëve në këtë rrafra komplimente, por ideja është e qartë. Zoti Rama do të ruaj me aleatin e tij. E kuptoj. Nura edhe një pyetje të fundit, lutem, po shkurtimisht, ti rikthehemi asaj që i that, ishte një ide, është një ide e vjetër kjo e një shteti sovran Bektashi në zyrën e kryeministrisë, le ta quajmë kështu. Prej sa vitesh keni ju informacione? Po, sipas mentor Nazarës, një studiuesi të rëndësishëm të së drejtës historike dhe së drejtës ndërkombëtare, është që në periudhën e vitit 91, kur u liberalizua feja në Shqipëri. Pra duke i referuar traditës së këtij komuniteti. Unë mund t'i referohem edhe zotit Zef Bushari, i cili ka qenë ish ambasadori jonë në Vatikan, ai ka folur për në 2004. Ju keni thjell ish ministri i jashtëm zotin Pascal Milo, që ishte referuar që këtij propozimi që është në sirtaret e qeverisë, në fakt kjo mund të ishte marrë edhe në periudhën e qeverisë Berisha, nuk do ishte një iniciativë pozitive për ta mbështetur këtë komunitet dhe për t'i dhënë Shqipërisë vogël, ne ta pranojmë që jemi vend i vogël, një model pozitiv në botën e madhe. Këtë e bëri Zoti Rama. Tashi duhet të presim të flasin juristët, të flasin njohësit e së drejtës ndërkombëtare dhe sigurisht të flasin Zoti Rama që mori autorsinë politike, sepse Zoti Rama e trajtojnë si një udhëheqës shpirtëror edhe e kritikojnë për këtë gjë. Zoti Rama është shteti shqiptar. Dhe pse jo, unë e kam thënë në një televizion tjetër, më vjen mirë ta them dhe ke ju, pse jo është një mënyrë për të bërë dhe ekonomi. Kush e shëtit, kush e ka parë dhe e ka studiuar si gazetar, po themi, bumin turistik
në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë, do të shikoj se xhamia ku afër zyrës time e Tembeu, katedrale katolike që është po afër zyrës time, ka më shumë vizitor turist se besimtar. Pra, se të mos jenë këto turist në vitin e ardhshëm, të zmagohet, po themi numri i tyre, të rritet numri i tyre dhe të vizitojnë edhe këtë qytet urdhër, po themi sovran të Bektashive, një instrument turistik që Zoti Rama i takon sa trajtoresit të tillë. Faleminderit. Mirë, Nura, unë të falenderoj. Të falenderoj për efektet të kohës, ishte kënaqësi, do të jemi edhe herë të tjera për këtë analizë, por dhe për disa informacione që ju na i përcollët për publikun. Faleminderit. Ishim me gazetarin Artur Nura.